Na i fol dy a tri fjalë. Ma i miri peshku i Nordhilmit. Po. O s'ka ble. Kur a za këta peshk? Sot në natë a za. Kush e ka za? Vete hisja i Marinzotit. Po. E sa... Ta... Deri sa kilesh janë këta peshq? Kilet e gjys deri në 3 e gjys. Ata janë kineza. Ata janë kineza. Kapacitet Enver Hoxha. Këta kanë hala shumë, këta kanë ferra shumë kinezat. Po. E kjo më i mirë, kjo më i mirë, kjo me pare të rralla. Oho, oho, ky. E o ky krap, a ka emën tjetër ky lloj Jo krapi? krapa pare të rralla, të kroni Nordhilmit. Aha. Kjo me pare të rralla duhet pare më shumë me dhënë për ta. Po, ma shumë ti pe din ata. A s'blejnë malsor, s'kan pare. E ku e zonë, si janë ato toponime që i thonin shkohen filan vete e zuna atje, si tani Të ata. kroni në mehen, Te kroni? Pragën, Luk Baloshit e. Na i spjegoni ku janë mehajt e ku janë Luk Baloshit. Mehet, e, ka punë me spjegu. Ne jo, na spjego pak, e Libër dash. duhet me shkrua. E jo, pa libër, na spjego pak. Ku janë mehajt? E Luku i Baloshit ku a? Luku i Baloshit, atje në drejt me flakë. Në drejt me flakë, Kosane. E sa mund një ditë me zë peshk ju? Her 20 kile, her 200, her 300, her asjan. Një ashtu a gjoje i thonë. E sa breza ropit pan time që të ka kuvet baba a gjyshi që kini zë peshk në Arhelmasit? Katër breza. Katër breza. Dej te, Stak Breci. edhe staka, Po, edhe staka. edhe breci, Po. o sigurisht edhe përpara, Po, dhe përpara sigurisht ai. Kanë hangër peshk. Pse tash merre ata?